Ashtë hapur takimi business to business, që ka për qëllim iniciimin e bashkëpunimit të afarisë në mes të ndërmarjeve sociale të krijuara si rezultati grand skemës. Grand skema është pjesë një sërmasave të ndërmarura nga ana e bashkimit evropian për integrimin e personave në nevojë në tregun e punës, duke i ofruar mundësi atyre që të shëndrohen në persona të vlerësuar të shoqërisë. Ministri Punës dhe Mirëqenies Sociale Arbana Brashi, i cili hapi këtë takim, u shpreh i kënaqur me jetësimin e këtij projekti, i cili sipas tij sjell praktikat më të mira nga vendet e bashkimit evropian sa i përket punësimit të personave me nevojë dhe vënien e dukje të pasioneve dhe ideve të tyre në botën e biznesit. Prandaj jam shumë i gëzuar sot që jam këtu, që të përkrahi këtë iniciativë, e posaçërisht sot kur këto grupe mes vete edhe me biznese të tjera ullën dhe bisedojnë për mundësit e zgjerimit të bizneseve të tyre. Kjo pa tjetër se një lajmë i mirë për Kosovën, pa tjetër se i përkra këto grupe dhe pa tjetër se dimon edhe vetë ministri në arritjen e misionit edhe objektivave të soj. E kryetari Odës Ekonomike Safet Gërgjaliu tha se ka ardhur koha të dëshmohet që kjo pjesë e shoqërisë nuk dëshiron të jetë bare institucione, por dëshiron të jetë pjesë integrale shoqërisë kosovare. Takimi si takim dhe aktivitetet si aktivitetet i kalojnë dimenzionet multietnike. Sot jeni gjithë këtu, sepse keni nevoj për të promovuar vlera pa ngjyrë, pa fe dhe pa etnitet. Prandaj jeni një dyshmi e mirë që e prezentoni Kosovën. Dhe ajo që është më interesante është fakti që një punë e tillë, një prezencë e tillë, është hapë shumë i nevojshëm për Kosovën, në rend parë për të përmirësuar percepcionin e krijuar për Kosovën, në rend të dytë për të përmirësuar imazhin, po në rend të tretë jeni një pjesë motivuese edhe të tjerëve që të motivohen për jetë, sepse me vullnet dhe me gatishmëri mund të përballoni shumë çka dhe të arrini qëllimet e juaja.